Miqtë të Publial, përshëndetje, ju njohim me njëherë me horoskopin ditor për ditën e mërkurë, data 26 janar, viti 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin ton të YouTube-it në Publial, duke bërë subscribe. E pranisim me njëherë, ju njohim me dashin. Kjo ditë do të jetë mbushur me kontraste të cilat do të arrini që t'i përballoni qetësisht. Edhe nëse jeni në kërkim të gjërave të reja, me ndikim tranzit të Marsit tek të lindurit e kësaj shenje, është e vështirë të mos rebelojeni. Disa projekte janë të prirura për të dështuar, por kjo do të jetë një prej arsyeve të nervozizmit tuaj. Kjo gjë vlen si në sektorin profesional, por dhe në raportet në çift. Demi. E ndërsa për ju të dashur dem keni nevojë për qartësi, qoftë në vendin tuaj të punës, por dhe për dashurinë. Të gjitha lidhjet që nuk janë sqaruar do të kenë nevojë për qartësi. Kjo ditë do të jetë e dobishme për të sqaruar disa gjëra që ndërkohë do të përballen me një problem të vogël. Binjakët. Gjatë kësaj të mërkure do të keni përmirësim marrëdhënies me të tjerët, nga pikpamja e emocioneve dhe udhëtimeve, yjet janë mjaft të favorshme. Kjo do t'jetë një periudhë konfrontimesh, por sidomos sa i takon dashurisë. E për këtë shkak nuk do të keni në favor Venusin, por së fundmi keni qenë tepër konfuz, të dynjëzuar midis dy dashurive. Dhe ky është momenti për të marrë drejtimin e duhur. Gafordia. Ju të dashura gafore do të vijoni të ndjeni tensionin si ditët e kaluara. Në fakt, duhet të qartësoni me veten lidhur me disa projekte që doni t'i çoni përpara në ditët në vijim. Kjo ditë e mërkur parashikohet të jetë më e mirë në raport me ditët e lëna pas, veç duhet të bëni kujdes, pasi mund të kapeni mat nga disa persona që nuk e meritojnë. Në dashuri nuk jeni gati për ta përballuar atë që po ju kërkohet. Luani. Gjatë kësaj dite do të ndjeni nevojën për të bërë disa zgjidhje tepër të rëndësishme për të ardhmen tuaj të frikshme. Megjithatë, parashikohet një debulesë fizike dhe një diskutim i shumtë. Për të gjithë ata që duhet të bëjnë një zgjidhje midis të kaluarës dhe të ardhmes, nuk do të kenë të lehtë të presin degët e thata. Vijoni gjithashtu që të keni disa probleme me paratë, diçka që ju pengon në çuarjen përpara të disa çështjeve ose projekteve tuaja. Ndërkaq vijojmë me Virgjëreshën. Raporti juaj në çift do të jetë i vështirë për t'u menaxhuar gjatë gjithë kësaj dite. Hëna do të jetë në ndikimin tuaj, në shenjën tuaj dhe vetëm prej saj do mund të shënoni disa situata të tensionuara me personin tuaj të zemrës. Mjaft të rëndësishme janë raportet për të lindurit e shenjës së Demit dhe të Akrepit. Kjo ditë do të jetë mjaft e frytshme për të gjithë ata që janë në kërkim të dashurisë. Peshorja. Për të lindurit e kësaj shenje do të kenë hënën, Mërkurin dhe Venusin në ndikimin e tyre të favorshëm, parashikohet një përmirësim i situatës në çdo drejtim. E nëse disa histori nuk ecin ashtu sikur se duhet, mund t'i jepni fund, bëni mirë të kuptoni se kush është me ju dhe kush është kundër jush. Akrepi. Të dashur Akrep, parashikohet një rikuperim i ndjeshëm gjatë gjithë kësaj fundjave ku hëna do t'ju garantojë një ballafaqim në botën tuaj sentimentale dhe dashurore. Disa prej të lindurve të kësaj shenje astrologjike, pra për Akrepët, do duhet të vendosin në vend disa situata që nuk kanë shkuar ashtu sikur se duhet. Nëse keni hedhur një hap, më shumë nga sa mundeni, tani duhet të veproni me më shumë kujdes, sidomos lidhur me disa çështje që kanë të bëjnë me paratë. Kujdesi maksimal duhet të tregohet dhe lidhur me disa çështje profesionale. Shigjetari. Për të lindurit e kësaj shenje astrologjike do të ndjeni një dëshirë të madhe për t'u shtiruar nga tensionet dhe emocionet negative që keni përjetuar në kohët e fundit. Marsi dhe Venusi do të ketë një ndikim mjaft pozitiv, sidomos sa i takon botës profesionale. E nëse së fundmi keni qenë disi të tërhequr në botën sentimentale, nuk do ta keni të vështirë të riktheheni sërish protagonist. Parashikohet një histori e re. Britsjapi. Kjo është një periudhë mjaft të reflektuese ku do të kuptoni se jeta juaj po ndryshon. Raporti në çift do të jetë interesant për t'u menaxhuar. Miqësitë dhe raportet ndërpersonale janë mjaft të favorshme. Çdo orë ditës do të jetë drejt përmirësimit. Ujori. Nuk do ta keni të lehtë të dashurojeni, pra nëse në dashuri jepni maksimumin në çdo raport, kalon nga mendja. Pasioni është i bukur, por bëhet më i fortë kur bashkëpunon me mendjen.
Nuk ju mjafton që të keni një trup të bukur për të dashuruar, gjithashtu është diçka më shumë se kaq. Sektori profesional parashikohet të ketë përmirësime. Peshqit. Ndërkaj që gjatë kësaj dite për peshqit do duhet të rikuperoni kohën e humbur, dhe pse muaj fundit është disi rënd, për të gjithë ata që kanë përjetuar një ndarje apo probleme sentimentale, parashikohet një ndryshim i thellë. Disa kontakte nuk do të jenë të qarta, por dhe në probleme në çift ka nevojë për zgjidhje. Është në fazë të mbushur me kontraste, sidomos sa i takon mënyrës për të përballuar dashurinë.